Fushatën elektorale të zgjedhjeve lokale të 22 tetorit, Lëvizja Vetëvendosje në Gjilan e ka vazhduar me vizitën në fshatin Zhegër. Kandidati për kryetar të komunës së Gjilanit Sami Kurteqi dhe kandidatët për asamble komunale në Gjilan vizituan tregun e vjetër në këtë fshat dhe qendrën e mjekësisë familjare për të njohur me barrierat në veprimtaritë e tyre dhe për të kërkuar besimin e banorëve në zgjedhjet e ardhshme. E vështirësitë e tregtarëve ishin nga më të ndryshmet, gjërsa theksohej ajo për infrastrukturën jo të përshtatshme të hapësirës ku shesin produktet e tyre. E njëri nga tregtarët u zotua se kësaj radhe do e provoj me vetëvendosjen. S'na keni met, edhe ju na keni met, më ju provu edhe mu, e na gërdit mu. Po ju tregoj drejt. Edhe ju e më provu edhe mu, s'na ka met mu. E për koincidencë në treg, vetëvendosje u takua me një kandidat për asamble komunale nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Megjithatë, përshëndetja nga të dyja palët nuk mungoi. Nga vizita në treg, kandidati për kryetar të Gjilanit Sami Kurteqi tha se tregu në këtë fshat nuk ka pamjen e dikurshme që ishte funksional e efikas dhe në të mungojnë produktet, kafshët në shitje, infrastruktura dhe shumë të tjera. A i shtoi se në përgjithësi në Zhegër ka punë për të bërë, gjërsa kthimi i mallrave vendore zë pjesë të veçantë në programin e vetëvendosjes. Planin programit qeverisë vetëvendosjes ka domethënë kthimin e mallrave vendas. Kthimi i mallrave vendas se domethënë me atë motën duaje tëndën, ajo nuk është domethënë diçka që ngjet për një ditë. Kjo është degradu shumë do të thotë sepse ne shumicën e mallrave i importojmë. Dhe vërtet rregullimi këtyre vendeve ku mbahen tregjet e ka atë kuptim. Mundësinë e ofrimit të infrastrukturës dhe gjitha gjëra për prodhuesit vendas. Ndërsa kandidati për asamble komunale me prejardhje nga ky lokacion Gjelal Hajrullahu tha se janë evidente mangësitë e problemet në këtë fshat, gjërsa ato do t'i shpalos në kuvendin komunal në Gjilan në rast se do të zgjidhet asambleist. Në përgjithësi gjendja Zhegër nuk është e mirë si infrastrukturë, si krejt aspektet. Na këto e vizitum tregun, do shta po fillojmë për gjera ma elementare, bazike që i do të toalet nuk ka këtë treg. Ne kemi më mundu me i shpalos e prioritetit e Zhegrës, edhe tash përbesojmë që edhe rezultatet nuk të të nga mundu. Vizitën në Zhegër e vazhduan në qendrën e mjekësisë familjare, ku kandidatit për kryetar ju krye edhe një shërbim i shkurtër mjekësor. Jo, ne kam pak tërte. E kandidatit për kryetar të komunës së Gjilanit, Sami Kurteqit, ju kërkua që ta realizoj një premtim të vjetër për këtë fshat, që a i të shpallet komunë në vete. Po ju kanë premtue, a ju kanë premtue me bo komunë? Jo, ja kanë bo. Jo, premtimet zbimane. Kush ju? Jo, lej me folë, pëse së kush ju më përgjësit? E, ata që ju në konë. Ja, thuj me emën. Ata që ju në konë. Për shambull. Së të këja. Lutve Azirin. Që që të thuni, unë vesh kërgjës për them. Na, nuk e kemi pasta. Edhe unë e kam dëgju shumë herë, edhe Pazharani, edhe Zhegra, edhe Hogoshti më bo komunë. Lëvizja vetëvendosje në këto zgjedhje lokale garon me numër 10, kurse në Gjilan në garë për kryetar të komunës është kandidati Sami Kurteqi dhe për asamble komunale janë 38 kandidatë.